neve jemi vënë, jemi sensibël, më thëmë, kemi qënë sensibël që në ditët e para. Ne kemi qënë shumë të vetëdijshëm që nga ana e këshillit largjysor, ne nuk mundeshim dot që numrin e gjyqtarëve dhe humbje që mund kishim sistem mund të adresonim thjesht me shkollën e magistraturës. Por këtë kemi qënë shumë të vetëdijshëm, sepse që dhe nga mënyra se si procesi i vettingut të operon, që fillon nga gjykatat më të larta të gjykatat më të ulta, ne dinim shumë një që shkolla magistraturës do prodhon të kandidat për shkallë të parë, por kur vjen puna në promovim, do kishim probleme, sepse këto kandidatët duhet merrnin nga shkallë të parë për t'i promovuar në gjykatat më të larta. Atëherë, atë që ne kemi bërë si një masë për rritjen e eficiencës ka qenë grupi punës për hartën gjyqësore. Unë kam raportuar disa herë, është një grup pune i cili ka konkluduar me një produkt final. Produkti i cili i është përcjell Ministrisë së Drejtësisë, është një produkt i cili është bërë me ekspertët ndërkombëtar, ku bëhet fjalë si ekspertët nga USAID, ashtu ekspertët nga Euralusi. Është produkt i cili është i dakordsuar me të gjithë aktorët. Dhe aktualisht dhe shpresoj shumë që të fillohet të negociohet me ministrin për të kuptuar nevojën që ka sistemi në këto. Ne, unë mund ta kuptoj shumë mirë dhe qasjen që ka ministria dhe jo vetëm ministria, po gjithë ne, lidhur me aksesin në drejtësi, sepse atë që produkti ofron është që gjykata të mblidhe në gjykata më të mëdhaja. Kjo jo vetëm për faktin e menaxhimit të burimeve njerëzore, por edhe në situatën e vettingut, Këshilli e ka të pamundur për të bërë një vlerësim të numrit total të gjyqtarëve. Sepse ne nuk e dimë derisa të përfundoj vettingu, të paktën derisa të përfundoj shkalla e parë, ne nuk mund të bëjmë dot një përllogaritje sa i duhet këtij sistemi me këtë numri çështjes, numri gjyqtar. Duke qenë se backlogu është një backlog i cili krijohet çdo vit, dhe është një backlog i cili ne nuk mundemi dot në këtë momente të bëjmë një analizë të thellë se sa do na duhen gjyqtar. Atëherë qasja që ka pas Këshilli, duke parë edhe ngarkesën dhe llojet e gjyqtarëve dhe llojet më fal të gjykatave, macitë e gjykatave, është grupimi i këtyre gjykatave. Unë ju kam parashtruar në fakt në raport se si do grupohen gjykatat dhe si është menduar jo nga ana e Këshillit, por jo vetëm nga ana e Këshillit, por edhe nga ana e ekspertëve. Pra është menduar që nga 22 gjykata të rrethave gjyqësore me juridiksion të përgjithshëm të riorganizojnë në 12 gjykata. Besoj të gjithë e kemi shumë të qartë. Ne kemi sot në sistemin tonë gjykata si Përmeti dhe gjykata si Elezhës, ku kemi me të njëjtën madhësi gjykate pak në aspektin e numrit gjyqtarëve dhe stafit administrativ. Në aspektin e ngarkesës nuk mund të krahasohen dot, sepse Elezha kuptohet ka shumë ngarkesë, Përmeti pothuajse ka një ngarkesë shumë modeste për sa i përket numrit të çështjeve. Kështu, arsyet e riorganizimit është për shumë arsye, është për pjesën e menaxhimit burimeve njerëzore, po pse jo edhe për aksesin. Sot unë fakt e kam deklaruar dhe vazhdoj ta deklaroj publikisht, sot kemi një kolaps me sistemin për sa i përket gjykatave të apelit. Atë që nga ana e grupit punës lidhur me hartën gjyqësore, është konceptuar që gjatë gjykatave të apelit të paktën për një periudhë, për sa kohë sistemi është në këtë gjendje, nuk kemi një vizion të qartë se si do jemi, kush do jetë numra e gjyqtarëve që do kemi në sistem, ishte propozuar që të kemi një gjykatë të vetme. Kjo është për optimizimin, jo vetëm të burimeve njerëzore dhe financiare, jo vetëm të rritjes së eficiencës, por edhe të përmirësimit të gjykimit dhe aksesit në drejtësi. Në fakt, ajo që është vlerësuar nga grupi punës është që nëse ne marrim dhe shohim dhe janë krahasimuar, në fakt janë krahasuar të dhëna të gjykatave të apeleve, është parë që një çështje, një qytetar në Korçë, në Gjirokastër, për të marrë një shërbim në një gjykatë apeli, mund të presi 2 deri në 3 muaj. Ndërkohë që një qytetar i Tiranës duhet të